Shqipëria, shqiptarët e vërteta. Ky është misioni ynë. Ne do të flasim me zërin e shqiptarëve, me zërin e interesit të njerëzve të thjeshtë, për vështirësitë dhe problemet tuaja. Pa doreza, pa devijime ngjyrosje, pa fjalë të tepërta e të zbukuruara. Sepse e vërteta nuk ka nevojë për asgjë të tillë. Ky është misioni ynë. Të jemi zëdhënësit tuaj. Real News do të jetë hapësira juaj.